Kurse ti po për të zona që ke 2 vjet e ke komshi, a nuk të marrë me ta pru ty. Mos merra me invalida vëlla. Ti merresh me invalida. Ti merresh me invalida. Unë nuk merrem me invalida, unë merrem me djel gangstera. Jo me invalida. Me invalida nuk merrem unë vëlla. Ta Okej, okay, po marr me mirë, po ta them diçka pra, se s'kam ka çoj se të kam njëri temin e di shumë mirë. Po s'u po zhon s'un pas njëri. Shkarkoj live-in, shikoj ke bez burra që se ke kërku ti tek për tek në ring se thash. Nëse ta më kërku, unë më vdek familja të më të kërku falje për aton shimi. Po, më ke kërku, mos më bë me thon fjalën e fundit, se ke kërku ti. Po unë fjalën e fundit po. është parën, më vdek familja nuk më invalida, më pa marr me invalide, me invalida, ha? Po si, po pse si, ti ju ke betu në familje pra i ta invalidat e mi, Më po e se je betu se do t'i kapi, se se kape pra ti? Më invalida. Unë jam 26, unë 26 vjeç unë i kapi dhe ta unë. Never zotën e madh kallaj bo kapni jo me TikTok. Ke ka shkoni më shifshin rap, si do? Tonë dhe kum ju kap. Nuk kapen me gojë bandit. Me dur. Kur pra, se jepi pra, se për zotën je vonë shok. Një pse jo je ti vonë kush, zonjë 26 vjeç. E, po je 3 vjet, je 3 vjet, unë jam je 3 vjet. Unë jam chill, unë jam avash avash. Mirë, kur të fillosh me dhënë prova, ta po të besoj pra. E kom dhënë prova, po s'jap prova në TikTok. Po, jo, në fakt janë do tiktokera që më gojnë në apet, nështë e ke vrau ti. Për zotin i kom dhënë, i kom dhënë. Por e sa këta, janë dy tre që janë zhduk prej TikTokut, mos i ke vrau. Qa bën gjë tjetër? Ajo nuk i dihet rob. Ah, okay, bravo. Okej, bandit. Merre vetë numrin e ke takoje vraje, preje. Po vlla, mbi not pse hi ti në këto punë, ç'nuk më zgjidh. E edhe ti më erdhe ti për si që tu ardhi tash. Do të më provokoj, do të më provokoj. Po mirë. Jo, nuk po zgjidh. Po zotin e madh. Mirë, ta mos ta bëj një diçka. Kur je kanë ti me live me dikë që më ka shoh familjen, unë s'kam ardhur. Nëse kam ardhur, po dosh i kam ik më një herë. Ti erdhe me se sens mu shoh me të. Vdek familja jo, vdek familja në sekondë si e live. Kur e pa, pse s'ike? Vdek, o, e di se po më ka shoh direkt e po. Okej. Me ik, kurse Nuk bëhet. Ma di se kam rreziku më shaj më më se të kam futun ty, se unë se disha se një njashtu. Për si e pet, për ti e pet kam shtu pa më shaj më se tha pse ma fute vëlla. O vëlla, mu merr nati pse më thon ti mua ta bi unë. Mu merr nati se ti çove live-in e kur e pave nuk ike. Le më, sepse ja, bukur, se unë me një njeri se më ka shanë, se profesori më ka shanë familjen mu, unë nuk rri me profesorin, Në më shoh profesori iku prapë. Nuk rri me ta, më ka dal, po më shaj. Po ke i katër herë më, edhe masi e shoh, katër herë. Jo, rob, rob dhe jo. Sa herë ke hi më? Rob mbjell s'kom hi. Sa herë, më fal se thash katër, tri. Dy herë kom hi. Dy. Kum prap prap e mbes ti thaj nuk shoh prap shoh, jo djalë legend. Po ke katër vjet që ka shosh me ta, si të prapë mbes. Më shaj ti prap për zyt. E la me u takuat hina në live prap me to, prap më prap mbes më thaj ti. Po ta e tash një 3 vjet si tu hi me ta. Ne më çak, s'kom hikur me ta, s'kom hikur me ta. Jo, po. Kush ka hi me ta? Një ti s'ka pas shansë me live tem. Kush? Çaj, pill motrën, një ti s'ka pas shansë me live. Ti e sha një, no, pse se vre? Po nuk merrem me invalida o vëlla. Pa të le pra si më mendon të merresh me ta. Bot ju po çuna bëni çik like valla, bëni pak like, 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 like. Të lënë më po. Asim po like. Po bëni çik like valla. Sa i shoh, ai shoh tan. Ai shoh tan. A duhen sa like o people. Mirë, po pse nuk e like çuna bro, me çaj invalid, pse nuk e lë? Po ty me të armatur pse shoh profesorin, shoh mua, shpërndan motrën e tjetrin profil e ti e ma live. Ti je djalë më i lodhur se ai. Ti je intrigant i djebun, shumë i marum. Kategori Z. Ta thon drejt rob. Drejt po ti më lon çaj. Ta natën me klevizin e Vlorës. Çfarë do të thonë kjo? Çfarë më klevizin? Klevizin Vlorës nuk shpërnda familje, as nuk ja shet kuj motrën, as nuk shoh profesorin me motrën. Po ka shah klevizin e Vlorës, se s'din ndryshe këta rrinë me ta çfarë do të mos rini. Klevizi e ka sharë Aronin, këtu ka drejt. Po jo më jesë, s'ka gjë shok se ti shkon të gjëra, i kërkon mos me ime. Klevisi, Klevisi e ka shajt, i ka thënë fal, Klevisi i rregullt. Kush më ka thënë fal, më pse ti të pranon me të shaj me të thënë fal? Po më ja fali robi, më ja kom fal. E, po ja fal, ja kom fal. Po pse ti s'ja ke fal akoma Klevisit? Unë ja kom fal Klevisit vëlla. Po ore të vitropsh. Ti falja më vëlla, unë o babale, ajo që do të thënë, nuk jem të akuzu për një diçka. Ti hin me atë edhe me 20 tjerë që më kanë sha, po nuk është faji jot që më kanë sha. Në live-in tan, kur janë me ty ti si lejon me më sha dhe për mua është okej. Jo, se po. këtu. Tani unë në qoftë se shoh kush ka sha babalen, fal babalen, zotën se po marr ty, unë i bie mos me i me kërken. Tani unë në live-in tem, me prezencën teme nuk të shan kush, ndoshta s'kam çaj bëja më me ik iku, se di sa e të më kuptu. Ore, jo. Po, po, po të filloj unë tani, për shembull të shaj një X person ti del nga live. Po, sigurisht. Kjo është ideja, kjo është ideja. Nga di. Po, Allah, Allah, Allah. Nuk kam të më vjen për diçka ju treve. Nëse ju nuk jeni me ata që më kanë sha mu, ju i takon mos jeni vetëm me tre veta në krejt TikTokun shqiptar se mu po thuj se. 90% më kanë sha, tash në E realitet. sigurt që se se njeh. Ro ro rob shtëpi me me kanë njerëz që çet poste shoh këtë gjë nuk e nuk e Ue, kuptoj me nuk, ti. ti të shamen, unë e kam qyshte nona e dete pisi janë njësoj. Ti do me, do me ja u dhonë me grada, O, shamet, o, shamet, tani ti do me dal më mirë, ti do me dal më mirë se Krishti. Ma ka shënë Po, Krishti shën një ty Krishti, ora. Ti dhe pa Krishti. Po tash Ti çka sa po the, ti me po, Klajdin, që ka shah këta. Rob, Tani edhe o këta imë profesor, atë o që kanë profesor, shahin. o profesor, pa shkokën e familjes e kom fuq atë njërë kur live më prej asaj dite se nuk ka më bë gjestin. Po, Jo. po, E kom po. po, ha? Jo, s'ke hyrë. Për jash. Po. Et. Ti hi e shoh prap me minuta e shoh prap, për Ti je zë jo. ti këtu, si je ti Një po më një me vjen bë e muhabet shoh me ti. është, për zotin. O vlla, nuk është ai me bë muhabet me mua, me profesorin e me babalin. Se na jena djel tamam, jena djel Që- rrugë, punojmë. Nuk kam më hime ne jaj me majt me ne kara po karafilin në për live, para 3000 vetave. Po pse Ate, me po, ata që është- me atë në Amerikë që Jo, vetë të thjesht E ndjekin. një do mua, them, unë thjesht- shajti mua, e një më Oron, profesori shajti Me të thënë drejtën vlla, më i shpifur nga shpifrit ai është vlla. Sha njerëz Më shpifur në tonë Nuk shajën. po them edhe një gjë, mbaj mend, do vi dita që ty kam me të shaj. Jo, jo, nuk sham. Po jam i bindun, është shah. Jo, jo, dëgjoj sekond. Unë për veten time, unë e kam paguar, unë i kam dhënë 2800 pound, e më ka sharë. Shumë Shumë bukur, bukur, nuk sham shon edhe mu, unë besoj që jo, po edhe që se më shon, është shah, unë unë më dërgon personalisht për ti. e kam paguar atë person më ka sharë. Unë kam paguar dhe njerëz të tjerë këtu dhe ata më kanë sharë. Thuj o vlla bona gabi më kush edhe shnet, edhe unë tom s'ka. Mirë, edhe unë i kam Noq. pagu këta që hinë banditi dhe hini ju për ditë edhe më kanë shah. Po që që motrën tëra atyre që na Po kanë sharë. ashtu, po kot, po ose keni nuk një në ka gjë. Amerikë që rrini 24 orë me ta më për pomë. Shumë bukur, në Amerikë, e Nuk ka ka banditi. nuk ka shajt më kur ai. Ha, do të thonë ka shave të mi vit, jemo, ha, një Vetëm vit. nuk ka shajt se kur e ke rraj, kur ke pas lidhje me ta dhe shnet. Dy më Po, tuaj no, nuk kështu ka ka nisë kama, letër, o është shoku, ka nuk funksionon kështu o Ka bandit, shah. e shamja është E kam me paguar përjeshme, vetëm, e jo, gastër. Kam dhënë lek për ta O ndihmuar bando, edhe- e shamja E di si e di e di si janë puna o profesor, e di si janë e di si janë puna o profesor. Po. E do më thon drejtën që pra 5 minuta. Logo. Rob shtëpia mirë na bën si na shajn. Se veti futu për metal karin live me ta, se janë budallaj. I futi me metal karin me ta, si unë si ti si Aroni. E mbrapa në fund na futin në shame me rob, rob bën mirë na bën. Po. Shnajetin, pikë. Jo, pse po vjen e bën? Pse ku kanë futur njëri me talkarin, unë ku varna ka shaj. Dale, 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 Futim dale. live. Po ai, o vllai, babale, o si dhe shojnë herë. si barikar sa si budallaj, se janë budallaj ata. O shok, një sekondë, një Me sekondë. Unë probleme kam fut, mendore e kanë kam ata. fut, unë atë, unë atë, atë që po po flisni ju tash, e kam fut në fillim, e kam këto, e kam fut në fillim fare në live, kam thënë hajse, Mase është shumë i mirë ku ta di unë, edhe filloi të shajt njerëz, tash shoku, drejt me mua Po, më shaj shumë njëri, bukur. tash, kupton? Edhe isha s'fusha më live me atë. Mbas kohës dolin të më shajt edhe mua, kupton? Se kështu janë njerëz janë rëpshira besprema, O valla. brother, o A, brother, na i na jam që është besoj, me herë ma fut, mos dyti nuk e quj ma besoj, me quj budall vetën. O brother, po po ma është e dytën. vërtetë profesor Çatash. Me Po the- shkokën e Gjë një familjes. sekond gjë. Me thënë të Foli drejtën. po dërosh. Ore bando, me thënë të drejtën këtu kuptohet fare mirë se kush Që është kjo janë cili realiteti, person. Tani këtu ka një lloj kategorie që sinqerisht duam apo s'duam ne, i kemi futur për të shtyrë çikone për të argëtuar çik ndryshe me këta lloj. Bravo. I kemi përdorur me një fjalë për shtyrë kohën, se nuk hyj unë të më përdori Aroni apo të përdorur në Aroni. Bravo, se ti E kupton? s'përdoresh. Po jo, më jo, se as unë përdorim te ky, as ky përdoret tek unë, e kupton? Bravo. Po vjen I një kena rrot fut për hall. mulliri, një cop kari me dy sy, e ne i themi, hajde o rrite ti 5 minuta. Po, këtu, po, s'ka kesha. gjë. Na Edhe ban ai të sham pastaj ata. del e të sham, po, por e, ideja është këtu, tjetrit duhet i mërzitesh për kapacitetin që Ja, se ka. ato malo e. E kupton, nuk do nuk do t'i mërzitem dikujt për kapacitetin që nuk e ka, shok. Rob s'kem se mërzitesh me mua rënd se rob nuk guci. Na lulem Kur po ti, Po Ja. e sha zotin, je kam guc. Për kokë familjes nuk të guci, kur Po nuk erdhe më Po, merr mbanja dhe 15 minuta kesh. O, o babale, unë isha me ata i të nguc mund punë burgut se unë e kam e diçka të bezdishe, unë e kam bon Leni fjalët pjesa, po si Lena ç'të bëjmë tash? O babale, gjë se kam se me ty me fol. Kam bon një Noq. dekadë e O Çka ke bërë babale, emër po? Se babalja babale, ai na këto po. them përgjigje njerëzve, ore. Është me los me Si dhella? O babale, se po flet Unë e kam bon një dekadë e gjysë burg. E nuk flas kur për burgun se dalin emra të cilët paguajnë miliona në televizor mos më dal, pse t'ja u përmend unë në TikTok. Am kupton? Tani nuk kam shef vetëm një arsye pse nuk him me Klajdin që përmend emra. E se i mram ishte të mbezdis me emra me të të përcizona edhe mira pesë panditi se hapa se u duk kesim po kisha edhe o Po ba. pash unë ta çova unë live-in ty, po se pa që ishe me atë, s'ma pranove ti, Jo, sa të lutem, një pash. sekond. E të kam po ata kam refuzu, jo. Pasha familjen, kam frikë në TikTok. Nuk kam frikë se më vret në TikTok, se në TikTok se më vret. Më vret të dera shtëpisë. Amo kam frikë shame, se isha të rujtë se po më shoh. Edhe kur mira Por banditit hape lojë, 5 po kanë gjithë hap lojën, valla, hape një lojë, por kohë të hape, çfarë lidhje ka? Kur mira banditit 5 herë, thash aman tash ishte një qetësi, aty thash të ndrojmë argumentin. Unë nuk e Ora. di. Nuk e dita sa është të mira për këtë punë. Se janë nuk janë bashkë. Po Fabio. Ti nuk shkon. E unë qatë basha, me i kam thoke ma më shashin, mu kam pa met si mut më ram. Kam net një orë e gjysë në live si mut. Ua kisha prit me ikë, se thash po më kthehet mu. O vlla, merr vesh. O, Aro. Ky e kërkoj tha, Dëgjoj një sekondë, dëgjoj, të të them diçka unë. Shajnë, shajnë. Një person shajnë. që shan pjesën më të madhe, ti je i sigurt që do të Po. vi dhe ty radha po s'ka shar. Apo o mo. shok po jam. E edhe në Është qoftë thjesht se më çështje, thonë, është thjesht çështje kohe, sepse do mbaroj, do mbaroj, do mbaroj se shari këta dhe do shaj atë që s'ka shar, sepse atë i Po mirë, të më shajnë, o vlla, në qoftë se më shajnë, unë e kam një metodë, që quhet metoda jeme, vlla, që nuk i mo me ta, në mujsha me marrë hakun e marrë, s'mujta nuk ankohem të profesori. Dakor, edhe Që e, kam po, metodën i, i jeme. bie që i bie që banditi po ankohet e ne tani. Po tani të bëj reklam, të shames teme, unë nuk e kam bërë kurrë këtë. Do më thonë, dalun edhe të thëmë, profesori më ka sha, shpërdoj një live, më ka sha profesori, kjo është reklam, të shames. Qa të diskutojmë këtu tani? Jo re, unë madje, unë edhe babale si kam thënë, mos i jep zë fare edhe banditit. Unë e për- po, për- edhe unë O, s'po bro, jap ky zë, ala, s'po jap ky zë ky ala fare. sa kam kupton, vdekshin rob, më tha, më tha Unë dje not. më shajti, më tha Aroni mua. Se vetëm për shto im ka i thënë, po ky s'e kam kupton. Më tha mua, tha, ai del tek e tek, tha sa ai do me dal tek e tek. A të tha dje ty. Ka lindje Po. shtu se unë e kam i memorie për zotin e madh shumë mirë. Ka lindje shtu, kam thonë, pse nuk shkon bandit? Ishtu, moj me... Bravo. Tani pse po pse po më mund sa dërgoj diçka Po mos e më diskutoj se më hangër mu mramur, mojt mu si legen aty, tani një sekond. Tha ti nuk shkoj për shkak policisë, po tek e tek, ma zirr tek e tek ta se e shky. Mri. Po, se më Po, tha ma ti po kërkove, më tha afrove. shumë të të zirri. Se unë e di Okej, se sa nuk kom- kupton ai. Edhe me Bravo. ditë se... Po, mirë, duke- okej, sa jo. kom- Unë mund të jem një nër vetmit prej Lumo, jush që zota. hajtin e njoh e njoh para 10 15 vjeç, 20 vjeç. Po bje fjala, edhe e di që edhe me të pas humbjen është një, unë për veti nuk jam si ai. Me ditë se shkoj, më fal. Okej, okej, Me më ditë fal. se shkoj më thot babali, hajde rrana tek për tek, më fal. Edhe unë e di humbjen sigurt, unë nuk shkoj. Unë ta them përpara, nuk vi vëlla, me ditë humbjen sikur. Në 49% nuk vi. Okej, Unë duhet okej, që a do- nuk fitoj. a do- a do- Ai e njoh, vjen vëlla. A do me ta ta thon drejtën? Tash Ai ti vjen, mendo, s'ka shashtu ka ti, tipi, ti shoh. mendo, ti mendo, ti mendo se mu me shati mu ropt, e bjem del tek e tek mu. E bje ti me njerëz tu me më dal mu tek e tek. Jo, ai vjen, se është, vjen e me të ndorë ose vret ose të vet, po të them vjen. Po pra, po pra, po ti s'duhet me e thon çat fjalë, pra mos pse thot ta bie unë me të shokët mi. Po le, Pse me e po thon ma, çat ma, fjalë? po të s'po ta bi, se tash Po ai se ka bje dot pra, nuk e bje dot, se më ka shok kam sham rob që i vit. O me se me thonën e ty tash, identik, ku ke ti se se ke reala si të ka shok që i vit rresht. Ka të ma thuj mu Po, jam. po, po, mos e përmend. Klajdi, me qenë se ja dy live ta Shumë po na bukur. shkon e po na Shumë shan, po bukur. provën të qifsha Shumë motrën bukur. pragu Ngja pak çfarë me kesh. përmend tani, si duket ty me thonë unë More vesh unë familje qirë. Vlla jem, shoku jem, ta bje ty shat person mu rreth tek e tek se të ka shajt një vit. Unë të them ty, të marrën telefon kush a ke djeni për ta po, ma gjajt pak në adresën, se jam në rregull me ty. U nuç. Për zotin e madh. Unë them Po jo mos ama janë primi adresën. veta kanë shohin në morr o vlla. Të njëta se si kam ka pala, veç për adresë jam për ta. Ma gjajt të me të rëpt edhe kafe ke. Po jo mos e sa si unë edhe me ja- me ja ditë adresa s'ta jap. Për vizën, ma gjajt. S'ta jap. S'ta jap, më edhe me ja ditë s'ta jap. Ja, S'ta okay, bro. a, unë pyeta, a tha ta bi? Ta jap. ma gjajt adresën. Ma mirë rrahe vetë se ta jap ty, se se i bie spion që është. I bie Lufta barikadës po për komplet. pos pota. O si thuhet pos, si thuhet apo po? Operator. Ha? Po skoda. Ha, biskota. Për biskota e bëjnë luftën ata në Anglia. Për ta nxjerrësh një tek e tek atë valla. Unë jam për tek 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 jam për kërkan. Unë për tek tek. I kam. Ma nxjerr, ma nxjerr një herë mu tek e tek. Ko kush nuk ka tek e tek o profesor, as babola s'trajt tek e tek, as profesor s'trajt tek e tek. Ore, qa po A ko kush nuk trajt tek e tek? Të s'janë Ore, fëmijë. ore unë vetë tek e tek nuk dalë fare, nuk e nuk e marr shkallën. e Hale budalla, hale po ta nxjerrë ky se më bën vol më të president bes, po ta nxjerrë një herë Ore, ta shikoj. tek e Ta tek, nxjerrë apo një herë ta ose- shikoj. Ku do i bash? Po, po, Ta po, provoj ta nxjerrë një se- herë. Si do ish ka ka thon pra Maronit. Pse do me më fut me të prajm bes? Ka ke, rri jashtë loje vëlla. Rri jashtë punë tënde, le të shajnë e mu, mos rri karin ti. Po ka ma. A dini, a dini se sa pasoja kanë të sene kur kur shikut. Sa pasaj thon se këto kanë këto, po pse deleshan ajo Aron? Për zotin e madh, jo më larg se sot në mëngjes, në 3 të Ore, natës. pse deleshan o vllai? Pse deleshan? Ti tash i thu të ta gjesh tek e tek. Si mund të gjesh ti më njëri tek e tek kur jemi në familje më? Jemi Kërkoj, tek më ajo. pra se se kërkoj aja son. O vlla, nuk mund ta nxjerr një njeri ti mu tek e tek ku më shan. E kupton? Ti pra. Ha? Mos e kërko, mos e kërko. Po, Nuk e që- di unë çka ka po, bën ky o vlla, po ti kur më thu mu ta që të vjen ti dhe më thu mu ta nxjerr tek e tek nxjerr do të them unë. Shketi nxjerr. Po, jo, po që se tu ti ma nxjerr? Është shmend. Çfarë diskutoni? Ore, ju jeni mi- Ore, dëgjoj një sekondë, Aron. Po deshe. Kam vlla. Me gjithë Edhe mos e përmend respektin emrin që kam, fare vëlla se bën për famë, mos Po fikse pati, kam, mos e përmend po pati emrin. mundësi. Pse po diskutojmë drejtë hapësirë me atje, një aty person me të meta mendore që nuk di ç'a bën në një rrjet social. Sinqerisht se ne e njohim gjithë. Po? Tani pse duhet ne të japim kaq rëndësi dhe të diskutojmë Unë se çfarë isha të lujt me Giovanni në vlla me pa punë, po Giovanna kishte të zë shpirti me pa më thirrë. Por edhe unë ta shoh Giovanni sinqerisht se po, po të them drejtën ty, unë isha isha me një njerëz me të mendore. Gja, isha me 1800 vetë të pa Giovanni të pa bomba më batna syni e për të foli, se më gjujtë edhe njerëz 30 euro i fitova. Për 2 minuta. Tani erdha te ju s'më gju kush mua më audienca do të më shoh. Maraj. Unë se jo, me shef, po ta bëj me be. Po më thirrën me dhunë. Ore bandit, edhe ti, po deshe. O vlla, njerëz të çmendur ka sa të duash. E para njëherë që t'i vesh një personi, duhet të jetë kategoria që ti ta cilësosh kategori e njëjtë me këtë person. Bra, bravo. Kaq, nuk do ngatërrohesh tani me langaraqe sa langaraqe do dalin. Tash Ore po nuk ngatërrohen apo ndin Tash do bënim muhabet tjetër apo e, do bënim muhabet tjetër apo ti këtu, se nuk kam më nervat me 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 motëqira. Jam për me ik me bën punë, po. Po, po ti ishte ashtu Edi Rama s'dihet sa do kishte zhdukur në Shqipëri, ti kishte hedhur për kanale në ata rrugë. Okej, ora Gjona va, t'rujt Zoti. Ciao Bando, ciao profesor. Hajde ti është mirë, kalofshi bukur. A vesh me ja ban të qartë të gjanë, o vlla, se mendojnë njerëzit për keq më pa thonë që u tut banditi ja lap se po, po, ore nga kush u tuti o shok, ore kupton ti çfarë po bën apo jo? O Klajt, të qifsha motrë, mirë pafsh. Cash money o ti jo. Ku je të sëndë? Bando. Italemi ma brother. Ore qindar këshma. Isoj ma brother. Italemi koz. Robt kuzharët. I ke shajnë edhe një qini motrën. Vetëm e shani, e gjeneroni, shkërden i robt. Nuk erdhe mo në UK, ja? Ja, broski. O babale, atë natë si bote kozaku, laka laka në live, tash i ma qoj live-in që t'jesh n'dijeni se të kërkot e ty për me e mbrojt. T'jesh n'dijeni edhe më Po i ka ime atë i më çoj live-in i ka fare, dhe me kozakun. Kozaku se çfarë Po pra, më shan njerëz janë live me ta, herë tjetër të kesh gojë mi i fol, a kupton? Kozaku ka vazhduar ka po shumë gjeste të këqija. Kush më shan? Po babale. Kush shan? Tu më sha ajo, ato buqe që i marrë, ato gratë që i marrë aty. Vëshimat, ata janë me bole. Po qa po thoni, se na hoqe trurin e, qa po ngatërroni? Qa ka këto femra me bole, qa po thoni? Të zotit të të shok. Janë të pagjella, janë të travesita. Të vjetë kërko mrapa, thot o babale, këshu keshi, këshu ashtu. Qa po ngatërroni? Ore edhe me ato që rri Kozaku do kapemi tani ne valla. Ku je ti? Ku je? Po jo, po se vjen, po s'do kapemi o profesor me gra, po vjen qatë ke babali, o babali kështu. Çka po bën, o thjesht, kam valla. Ku je ti? Si po e bën? Jesh në hoqë trurin e valla. Vaj vaj që bukur çuna ma bën jallall. Ore ghost. Kur kam rreziku në rëre ghost ti e kon fëmi o vllai. Kam rreziku herët lali. Ti je 17 vjeç, unë jam 30 ca. U çeri. S'ki pas leti kur kam rreziku në zemër.